Mirëdita të gjithëve, sot në ndërtesën e Kuvendit të Republikës e patëm një takim, udhëheqjet e dy subjekteve tona politike, përkatësisht unë si kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjikun, dhe me bashkëpunëtorët tonë përkatës. Në anën e LDK-s ishin zonja Vjosa Osmani dhe zotëri Lutfi Aziri, ndërka që në anën e Lëvizjes Vetëvendosje zotëria Kur'an Murati dhe zonja Arbria Nagafci. Takimi shkoi në atmosferë konstruktive dhe e pash vullnetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës që vendit t'ja sjellim një president apo presidente të rej, që nuk ka nevojë për zgjedhje të reja, që duhet të sigurojmë funksionim demokratik të institucioneve të shtetit dhe se për këtë mund dhe duhet të ndërtojmë mirëbesim. Shqyrtuam e diskutuam kriteret për figurën e presidentit apo presidentes së rej, nga shumë kënde dhe në disa rrafshe, por në veçanti sa i përket vlerave, meritave dhe kontributeve në shoqëri për kombin mbar dhe në profesionet e caktuara. Është vendim tejet i rëndësishëm dhe është proces shumë i ndjeshëm. Andaj edhe pas këtij takimi kemi nevojë që të kthehemi tek subjektet tona përkatëse politike, ne te Lëvizja Vetëvendosje dhe delegacioni tjetër tek Lidhja Demokratike e Kosovës, në mënyrë që të zhvillojmë edhe konsultime të brendshme dhe të ritakohemi ashtu që të merremi vesh. Besoj që mirëbesimi që kemi në njërin anë dhe në anën tjetër vullneti i qartë për të arritur marrëveshje për president, duhet të na bëjnë optimist. Tash e keni parasysh që Republika e Kosovës funksionon me presidentin e detyrë, me qeverinë e detyrë, por natyrisht edhe me deputet të cilët e kanë dhënë betimin, por së shpejti do duhej që edhe ta kenë shtëpinë e tyre përkatësisht Kuvendin e Republikës, por kjo nuk do të jetë e qëndrueshme pa një marrëveshje për president apo presidentit të rej, dhe për këtë ne po përpiqemi maksimalisht. Nuk janë në radhë të parë interesat e ngushta, as ambicjet individuale, por përkundrazi kemi vullnet për interes dhe përgjegjësi shtetërore e demokratike, pra për kreun e shtetit, përkatësisht shprehjen e unitetit të popullit që mishërohet me një president apo presidente të re kushtetuese. Faleminderit të gjithëve për pritjen e deritanishme.